Mas pari këtu s'ka asfalt, kanë thonë me shtu asfalt, jo nesë, jo mas nesri, votat i kina dhonë votat, pret, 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 s'ka. Ujë s'kem hiq, verës, nalet. Nalet, a? Po, e kem qeli bunaq tash. A ne a ka ujë hiq? Ka ujë, plot është. Ujë plot është. E, po punojmë ka pak të privat, kush po na thirr, po punojmë. Çka punojmë, për shembull? Punoj, kanal qeli, prashit, kalama, gjithçka. Çka të ka nevojë? Çka të ka nevojë? Sa fëmijë ki? Ja, s'jam alo, s'kam fëmijë, s'jam i martum alo. Si i martum? Ja. S'jam i martum. E knej, hajde. A u lodhe hiç? Jo, përshëndetje. Shpesh ty në Istog. Po, sha do të na dalim një stog, përshëndetje për të gjithë, i përshëndes të gjithë. Na dalim një stog, elhamdulillah, na nimujnë, krejt sheri nimujnë. Me çka po punojnë, çka po bën n'Istog? Unë dal, se mu m'njohin, m'jepin me hongër, m'jepin qështu, dikush m'jep bukë, dikush m'jep kipri, dikush m'jep boreka, m'jepin nëpër kojina me hongër, qështu me fëmi dal, gjella, me mundësi, shoqja më ka vdek, unë jam i smut, nuk kemi ja për punë, na nimojnë ka pak, e morëm një social, e morim, komunja social na nimon qështu për bajrame, kur ka bajrame qështu na nimojnë ka i pakitim qështu na japin, edhe shtu edhe Lëlëvirë ky zotnie na vjen na shpëndon, na jep ndihma, jemi borfu, nuk jemi ja për punë, s'ka punë, jemi kalladak të së Sa fëmijë ki ti? Unë i kam 7 fëmijë, kam... 7? Po, 7 fëmijë kam. Po kujdesesh, a janë rritë? Janë rritë, janë do të martum, do pa martum, janë, unë tash të rri me dy djem, rri një djali, i treti djali është ai, është i martum, i ka 4 fëmijë, ka vetë i gjashti, vetë i noni antar, jam, qështu dal, nimojnë ka pak me mundësi, Zoti i rujt të vllazni e këta motra shqiptaria tona nimojnë, dhe elhamdulillah na japin me tana të mirat. Këtu në Llukaf Stat, çka mungon këtu përpos rrugës e cila nuk qenka shtruar? Këtu për të na valla kanë rregullu diçka, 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 jo që knjena është pak qanena dobt edhe anena kanë asë kanë qitë që struja, su që kanë qitë knjena. A ndriçimin e ki Po, se kështu mirë. Ujt, ujt, qysh është puna me ujt? Ujt e kam unë me rrymë, me kam me dërpare kam. Do thot ki bunare? Bunarin, po, me bunar. E kemi, më ka diptu shtëpia, podat i kam, podat i kam, i kam krejt shkatru, i kam se ujt ka hinë mena, podat krejt më kanë shkatru të shtëpisë. Pse ka ujt mena? Ka pas vërshime, po? E, po, ku ka pas edhe tash ti krejt në kalb ato podat që këm ndru krejt rrocat janë kalbta. Edhe po më pi shtëpia ka pak, që shto qa me bo. Një malojt, inshallah. A vinë këtu me morë, mi morë mbeturinat, a vinë... Po, vinë çdo të hone vinë. Çdo të hone. Çdo të hone vinë. Do thot je i knaqun me... Po, jam i knaqun, jam i knaqun, a jam i knaqun të gjithë jemi, po, i morrin. Jo, nuk i morën krejt. Ha? Që ata që i kanë kontat, që na kanë pa dhënë kontat, ne na kanë dhënë kontat e bërllogit. Se si morrin krejt? Po, Ha? Përshëndetje. Përshëndes të gjithëve, unë jam Uri Morina, në fshatin Srbobran, ky thirret edhe Llukaf qytet. Po, që të emën Srbobran, burë. Srbobran. Emën i romë. I ka met ashtu, po Llukaf qytet. Këtu ka nevojë për qitë rrugë, rruga më shtru, edhe për ku vjen me më bërllogin, kamioni nuk i merr krejt. Pse, nuk i paguajnë tona, apo qysh? Nuk e di unë qysh është, këto është e paguar ajo për komunës, po ku të vjen nuk i merr krejt, baba ki e len bërllogin, e len që aty me thasë dhe shkon. Ku dalim natën ca baj, shohim bërllogin, qysh se murraj bërllogin. Nuk e merr krejt. Ndodh kjo shpesh? Ndodh, kjo ka ndodh, një herë bilum, ka bë puna vaki, ku ju më kon çut, si më kon gjumë. Mos kanë harruar ata apo? Jo, ju më dal, edhe e morën vish kontën edhe do që ken kulicë edhe qitën. Edhe ma lanë thesën, tha, pse e latë, këtë, pse pe lani? Jo, tha, nuk kam e ndrejt, tha, vish, kam e ndrejt, vish tri konta. Po kjo nuk është kont, nuk i kam unë tri konta, një kont e kam, kulica ke dhe që kjo thesën nuk për merë, për çka nuk për merë? Atëherë, i thash, e mora telefonin me inqizu, e kum pa të inqizu, jo që shpu inqizan ti pse kështu, jo thash, du me të inqizu dhe du me shku një stak, ku me qitë në radio, ku me qitë në televizor, me këqy se qysh më lëmë bërllogën. Atëherë E morën tani? atëherë po, e morën atëherë, atëherë që ka thirrë komisionin, i shkon komisioni këtu, ka thonë, me zbani jo fjalë me këto shoferin e kamionit. Po qysh më të ban fjalë, ti po më lën bërllogën te dera, po më lën, pe shkyn qet, pe shkyn, pe merr bërllogën. A pagunin ai sen për bërllog? Jo. Jo. Jo, nuk paguan. A din se duhet mi pagu 7 euro? Neve është e pagume për komunës. Na për neve Do nuk na ka komunja. thonë po, nuk, do me thonë neve nuk na ka thonë kërkush me pagu. A je me social ti? Me social. Me social jem, e për që ata në ka komuna e pagun, po kë po vjen, po në lanë bërllokun që ashtu që e pe kapin që e qesën bërllokun, këtë atë po duhet me dalën me mbledh këtë bërllokun me pastru rrugën. E kemi edhe një artist reper, përshëndetje. Mirë se vini, mirë se ju Jo, jo, s'është Geto në Amerika. Ja, geti mahallës, supon Allah Zotin na rujt. Unë jam gjinja qëtu, em, me komunë, Pse supon Allah Zotin na rujt. po, s'di që me thonë, me istogit komunës jam, jam të më nejtë nërë momentalisht, në farë Shpëtim Beqaj, rrymën që qysh, unë me me social nuk kam punë kur qysh hiq. Unë bërllogin mirë ballë, një herë për një herë për ma marrin, Po, je i Tash- gjatur, po. pa i, E ujtë e pijes qysh e siguran. ujtë e pijes, ku di kam kushtet, me mundësi, Po, që është më që nuk e pi unë. jo. Ja. Po i qirë. Çka pin në vend ujtë? Pa i vend ujë pi kafe, mineral, që me thonë ujtë se vlane, a din se ka se ke, keselina të mrena, O, drohet fryn. jo edhe njesh, edhe njesh. Ja. Pa i, qëta është qysho situata, burë, se nuk ka kollaj. Apo na repovo diçka në i tekst, diçka se përpara ke shkru tekstet mira. Ja, s'më. Hajde diçka, të kujtohet diçka. Tash për që tash ja. A? Çka të kujtohet në i Fiq, tekst? i në mirë? tekst, në tekst paqër, nuk jam, nuk jam as i pari, as i mbromti këto, në Kosovë se gjina, e shohë me tanat mira, se është edhe lire, vitamina e me lidhja. Ju Përshëndes. Pra, e, këtë lyrics du të me shti në beat. jo, jo, nuk është geto në Amerikë, këtu geton e kemi në Lukas Thot, pik. Unë po kënaj këto rap po folë që si Unë ke pësha këta i unë të folë thmit Bravo, bravo, bravo. Hajde veç edhe ja, se shumë mirë je hi në beat, a? Par tip Edhe herë për fillim. Se më kini thirë pishtë belit Se se bëj nuk atirit që ja bëj i senit E jo me sa me në kry dikush i thot vetës princ Kur e din që kam nejt ta që ju doket si klinc E mu për mdhimit t'i ngrati se s'mi shkoj kjo Ju përshëndes mirë se vini në farë mahallës, ore si ju përzi. Hajde, shal, shal pak. Edhe unë me lëshua, shumë ko me parë, unë jom konë të arë, ju s'm kini pa dhe s'm kuptoni hala, lapsin e marrë vesh kur është nevoja, e i runu se, mos pju ka paranoja, termat e mi, dojnë analiza, oh! Ora piqen e rriten, nuken e hajnë. Ora, ora pishin e rritën nuk e në hahen. A u ka mix? Jo, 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 so geto në Amerikë Jo, nuk është geto në Amerikë, geto është Lukavc Thot. Atmosfera në maksimum këtu, pra në fshatin Lukavc si thot komuna Istog. E, Dole me bo një emision, besoj se ju pëlqej, kështu se, ciao. Bye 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 bye. E mu për mdhimit t'i ngrati se s'mi shkoj kjo fati Kush ta ngjiti atë me nda pas ka pasi nati.